Përshëndetjen dhe në të dashur, sot po fillojme njësi të re me përfitimin e qelikut. Orën e kaluar, thamë se hekuri pa përpunuar ose giza hekurit që përfitohet në furnalta përmban deri në 4.4% karbon, 1.75% silec, 1.75% mangan, 0.3% fosfor dhe 0.03% sulfur. Përbërja këti hekuri varet nga cilësia gjehrorit të hekurit, lloj lëndës djegëse dhe proceset që zhvillohen në furrë, kështu që hekuri papërpunuar ndohet në hekuri të papërpunuar të barë që përmban pak silec në 1% dhe shumë mangan dhe në hekurin e papërpunuar të përhimt i cili përmban mbi 2% silec dhe në 1% mangan. Hekuri pa përpunuar i barë zakonisht përdoret për përfitimin e qelikut dhe të hekurit të parkushëm. Si lëndë e parë për përfitimin e qelikut janë giza barë dhe hekurishtet. Përpunimi gizës së hekurit në qelik bëhet duke larguar pjesërisht elementet, karbonin, silicin dhe manganin të cilat nuk e ulin cilësin e qelikut, dhe largimin e plot të sulfurit, fosforit, të cilat e ulin cilësin e qelikut. Këto pa pastërti nga hekuri i shkrir largohen duke përshkuar ajrin në përgjis, ku shëndrohen në oksidet e tyre përkatëse, ndërsa hekuri mbetet i pandryshuar. Prodhimi i qelikut bëhet me tri metoda, BSMR, SIMS Marten dhe metoda e furave elektrike. Procesi modern i përfitimit të qelikut sot bëhet në fura elektrike. Këto fura përdoren për shkrirjen e qeliqeve të zakonshme me cilësi të larta, si dhe qeliqeve të posaçme. Përparësia këtyre furave në krahasim me furat të cilat shfrytëzojnë lëndët e djegshme fosile është se në aspektin ekologjik janë të pastra, mirë po, emet e tyre është kostoja e lartë e energjisë elektrike e cila shpenzohet për funksionimin e furës. Qeliku është aliazh i hekurit me karbon, i cili përmban më pak se 1.7% karbon. Përveç karbonit, ai përmban edhe mangan deri në 1% dhe silec deri në 0.4%. Përmbajtja e sulfurit dhe fosforit në qelik është e kufizuar. Vetit mekanike të qelikut mbaren nga përmbajtja e karbonit, hekuri pastër, i cili përmban deri në 0.02% karbon, ka veti plastike. Me rritjen e përmbajtjes së karbonit, rritet forcia dhe rezistenca e qelikut, njëkohësisht në këtë rast zvogëlohet plasticiteti. Giza që përmban më shumë se 2% karbon, kanë forci më të madhe dhe nuk farkohen, nuk petëzohen. Qeliku është material ekologjik, sepse mund të riciklohet pa fundësisht, pa i humbur kualitetet e tia. Qeliku është aliazh me forci të lartë, i farkushëm dhe me qëndrueshmëri të lartë, e kjo e bën këtë të ketë përdorim të gjerë për prodhimin e makinerive, të automobilave, të anijeve, të lokomotivave, në ndërtim të ri, për konstruktimin e urave, hekurudhave, gypave dhe shumë jeteve, e veglave që përdorën jetën e përditshme. Pra, është material me mundësi të pakufizuara. Kjo ishte sa i përket përfitimit e ju nxënës të dashur e keni për obligim të përgjigjeni këtyre pyetjeve. Unë ju dëshiroj punë të mbarë në realizimin e këtyre detyrave dhe miru pafshim në orën e ardhshme.